Shumë smut, për qef kur thiren, kur vizitohen, kemi qenë shumë atë ledhë. Le fen, le gjamijat, le kishat, folë me visit tradit, si njerëz. Profeti a.s. ka qenë njerë ullur me disa shok, dhe ka kalu një gjenaze jo muslimane. Dhe profeti u qunë kamë, ngrit. Pe thënë një Rasulullah dhe për këta për ngritër, dhe të elejsel insan, a nuk njeri, a nuk meritën si kur qenje njerëzori mi a bo këtë respekt. Ne jem njerëz në funit, jem shqiptarë. Pse mos të jemi këtë një gojë të afrumë, po shkojmë njani në skamës, njani shantaj, njani fyj, njani në qizim, njani kështu, shka jenë të zene. A mos po zbehet pak shqiptaria jonë edhe tradita jenë shqiptare? A po si kur ata që kanë vdekt më hershme të rinjallë me tash, dhe t'ju thëjmë, ja, qka jemi të bana, a thu si do t'jetë halë i tyne me ne? Kështë me thonë këta nuk jenë shqiptarë. Ashtë tërpë, ashtë marë, shqiptare me bëtë keqë. Shqiptarët me i basa në dyta, është tërpë, është marrë, është shkalla ma e ullë të njërzimit, posa që është të këni vendin tonë. Qa përta më nëmene, se kur jemi të erinia është rritë dhe shumë depresioni, vetëvrasja, këtu, të fenomenet që janë? Zote ka përshkru shumë mirë, se Zote në ka kriju neve, dhe Zote e din që a ma mirë për neve. Thët e le bi dhikri lehi të të ma inel kulub, me përkujtimin e Zotit, zemra ju të qetsuhet, sa mirë. Nëse e ki Zotin, e ki fen, dhe feja të mësën mirë, edhe shkollim, edhe edukat, edhe krejt, atër nuk kime pas depresion, kime kanë shumë i kulturun. Allah e thëtë në Kuran, atat të cilët, ja këthejnë Zotit shpinën, Zotit Dhulgjelal ja bën jetën e ty në dëveshtirë, ja vlidhë dëngë, dyherë njëje, nuk mujnë me jetu letë, kush ja këthejnë Zotit, femen arada, anë dhikri, Zotit ka thonë, dhe kush ma këthejnë shpinën mu, Zotit ja vështërson jetën e ti. Dhe këqëri njerëzit, si kur me kam pa busulla, pa kur fa navigacionin kry. Pa program ti. Pse? Ka deshtu në shkollë, mas pari ka deshtu në familje. Ose hajde pak manar, baba i ti deshtu. Baba i deshtu, kë ka deshtu në shkollë, shëqëri, familje, në punë,